Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Emanueli, jam student i inxhinierisë elektronike. Jam një nga të rinjtë e Lushnjës që e dua Lushnjën njësoj si familjen time. Por për fat të keq, si qytetar i Lushnjës, unë dhe bashkëmoshatarët e mi përballemi çdo ditë me vështirësitë dhe mangësitë që qyteti i Lushnjës ka për të rinjtë. Duke filluar që nga mungesa e godinave dhe ambienteve për shkolla, nga mungesa e hapësirave shplose apo ato për kryerjen e aktiviteteve rinore, nga pamundësia për punësimin e të rinjve pas shkollimit. Prindrit tanë investojnë për shkollimin tonë, por ne i bëhemi barre edhe pas shkollimit, pikërisht nga pamundësia për të punuar. Bashkia ka qenë një derë mbyllur për të gjithë ne. Ne të rinjt nuk e kemi patur asnjëherë alat gjatë këtyre viteve. Ne nuk kemi ndonjë bibliotekë funksionale, edhe pse paguajnë njerëz që punojnë aty. Ne nuk kemi hapësira sportive, nuk kemi hapësira të gjelbërta, nuk kemi programe zhvillimi apo të bëjmë një jetë sociale të ngjashme me bashkëmoshatarët tonë në botë. Të gjitha këto janë pasoja, shkaku në të cilave kemi patur përpara syve këto 15 vite. Shkaku është keqeverisja, është arroganca, është mungesa e punës nga bashkia. Gjatë këtyre ditëve kam patur kënaqësinë të shoqëroj Indritin derë më derë, si në fshat, ashtu edhe në qytet. Kam parë dhe ndjerë se kudo mjek pritet si një djalë i Lushnjës, si një njeri që do të bëjë ndryshimin. Ne nuk presim që Indriti të bëjë mrekulli brenda një viti, por e ka të rëndësishme që të vëjë bashkinë në punë. E rëndësishme është që ai ka vullnetin, ka dëshirën, ka projektin për të bërë gjëra që të ndryshojnë. Kam vlerësuar dhe dua ta them edhe këtu që vlerësoj shumë që kandidati i Partisë Demokratike Indrit Sefa ka ftuar rivalët e tij në një debat publik, ku ne të gjithë të rinj do të kemi mundësi të bëjmë pyetje apo të kërkojmë llogari atyre. Ky është modeli duhur për drejtimin e Lushnjës. Kush nuk pranon të flasë me ne, kush nuk pranon të na dëgjoj, kush nuk pranon të na jap llogari, nuk e meriton votën tonë. Prandaj unë bëj thirrje të gjithëve të votojnë për Indrit Sefën, të votojnë për Partinë Demokratike, të votojnë për numrin 2, me Indritin, për të rinë, për Lushnjën, fitore! Të nderuar zonja dhe zotrin, demokrat, miq, bashkëqytetar, i nderuar zoti Basha, mi se erdhët në Lushnjë. Ju të gjithë më njihni, më njohin demokratët, më njohin qytetarët e Lushnjës. Unë jam Gëzim Sina, sekretari i Partisë Demokratike. Në vitet e vështira për partinë tonë, përfshirë dhe vitin 1997. Unë kam qenë dhe do t'jem për jetë tek Partia Demokratike, në ditë të mira dhe në ditë të këqija. Partia Demokratike ka qenë dhe do t'jetë për jetë familja ime, ajo familje ku secili prej nesh, përveç kontributit, ka dhe aksionet e veta. Me shumë prej jush, shpesher bisedojmë se si do të shkojë ardhmja e këtij vendi, se sa shumë nevojë ka Lushnja për ndryshim. Takoj fermer, ish nxënës të mi, që më tregojnë vështirësitë që hasin çdo ditë. Çmimi i perave është rritur, çmimi i naftës gjithashtu. Subvencione s'ka, e si pasoj, ka hektar të tëra tokë të mbetura djerë. E dhjetra shtëpi të kyçura, familjarët e të cilëve kanë trokitur dyerve të botës për të gjetur shpresën që ja coptuan pushtetarët që e mbajtën peng Lushnjën në këto 15 vite. Lushnja e Kongresit i ka të gjitha mundësit të jetë një vend ku të ofroj punë,
Të ardhura shpres për këdo që banon këtu, por kjo mund të ndodhë nëse në krye të bashkisë vendoset një njeri që e do vërtet lushnjën, i do qytetarët e ti, jeton këtu me ne, me halletona. Pekmarja i qytetit duhet të marë fund. Indrit Sefa, përfaqësues i nderuar, një familje patriotike lushnjare, familje Sefa, që ka dhënë kontribut në shtetë formim, është kandidatura më e mirë për lushnjën. Në profesion avokat, kam bindjen e thellë se do të jetë avokati i halleve dhe problemeve të qytetarëve të lushnjës, çdo ditë, çdo minutë, çdo sekundë. Prandaj thirrja ime, lutja ime është, votoni Indrit Sefën, votoni Partinë Demokratike për një lushnjë më të mirë, për të rikthyer shpresën dhe dinjitetin, për çdo që jeton në këtë qytet. Pas 6 marsit, vjen 7 marsi, festa ime e preferuar, festa e mësuzve. Le të na bëhen dy gëzime në një ditë, të festoj festën e mësuzve, të festoj fitoren e Indrit Sefës, fitoren e Partisë Demokratike. Ju falenderoj. Zonja dhe zotrin, quhem Erdhea Ajdari, nëna e një djali që tërë kohën e kam ushqyer me dashurinë për qytetin tim. Nuk mund ta fshej që dita ditës mendoj se sa e vështirë është që djali im dhe niprit e mi të ndërtojnë të ardhmen këtu. Lushnja është lënë harres. Lushnjën si kanë cënuar dinjitetin gjatë gjithë këtyre viteve. Lushnjën e kam braktisur gjatë gjithë këtyre viteve. Për këtë ndjej dhimbje, si çdo nën tjetër duhet të ndjej dhimbje për këtë gjë. Zoti na ka bekuar, por njerëzit e gabuar në drejtim na kanë dëmtuar. Nuk kishim menduar që fëmijët të rritnim e të shkollonim, që të emigrojnë ose të largohen nga lushnja. Ne ishim ai brez që kërkuam një Shqipëri si Europa. Kërkuam shpresë, por me keqardhje i themi që sot, se më shumë se më 30 vitesh, po të njëjtën gjë kërkojnë fëmijët tanë, dhe nëse ne i lejojmë, dhe niprit dhe mbesa tona do kërkojnë të njëjtën gjë. Ndaj si nën, grua, gjyshe, ju drejtojmë të gjithë qytetarëve të mi. Lushnjës duhet i kthejmë dinjitetin, të mendojmë për të ardhmen e këtij vendi, për të ardhmen e fëmijëve tanë, të votojmë një njeri të ndershëm, një qytetar model për të drejtuar punën e qytetit, të votojmë trashëgimtarin e një familje të nderuar që i ka dhënë shumë Shqipërisë. Bollë më me eksperimente, bollë më me shpërndorimin e besimit të qytetarëve. Të votojmë të gjithë Indrit Sefën, kryetarin e Indrit Sefën, Partinë Demokratike. Votoni për një lushnjë ndryshe, votoni për njëri që i shërben qytetit, jo politikës së rrëmujës apo të hajnisë. Votoni për të ardhmen më të mirë, votoni numrin 2, votoni Indrit Sefën. Përshëndetje të gjithëve. Edhe pse më njihni, puna don të prezantohem. Unë jam Fation Sefa. Shumë prej jush kanë thirrur emrin tim me qindra herë. Sa herë kam shënuar gol për ekipin të zemrës tonë Lushnjën. Jam përpjekur t'u bëj krenar me atë që kam ditur të bëj më mirë, futbollin. Sot jam këtu t'ju kërkoj besim, votën tuaj, mbështetjen tuaj që një tjetër Sefa, Indrit Sefa, të na bëj krenar. Të na bëj krenar duke qenë kryetari bashkisë që punon për lushnjën, për lushnjarët. Unë e njoh Indritin nga afër, e di se sa shumë e don lushnjën, se sa shqetësim ka për lushnjën dhe lushnjarët. Ne duhet t'i japim besim me 6 mars që një djalë i lushnjës të jetë kryetari ynë i bashkisë. Duke ju parë sot këtu,
Duke ndarë çdo ditë biseda me ju, unë e di që me 6 mars Indrit Sefa do të jetë kryetari jon i Lushnjës. Me 6 mars bashkia do të shënoj gol. Dhe Indrit Sefa do të fitoj. Partia Demokratike do të fitoj, numri 2 do të fitoj. Lushnja shënon gol, Lushnja fiton vetëm me Indrit Sefën. Dhe tani kam kënaqësinë dhe privilegj t'i uroj mirëseardhjen në Lushnjë dhe t'i kërkoj t'i kaloj fjalën një miku të Lushnjës, kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë, zotit Lulzim Basha. Mirëmbrëma zonja dhe zotri, mirëmbrëma vëllezër dhe motra. Muzgu ka rënë, po sheshi është plot. Plot me njerëz, plot me shpresë. Vendon se ndriçimi i diellit na ka lënë ndriçimi i syve të të rinjve të rejave lushnjar, i demokratëve dhe demokratëve, por jo vetëm, i gjithë bashkëqytetarëve që kërkojnë ndryshim. Vazhdon të ngroh këtë shesh. Siç vazhdon të ngroh rrugët e këtij qyteti. Fshatrat e Lushnjës anë mban. Sepse në kohë të errta si këto, njerëzit kanë nevojë më shumë se kur për ngrohtësinë që buron nga shpirti i pastër, nga motivet e drejta, nga motivet e sakrificës për qytetarët dhe jo të makuterisë për vete. Nga qytetaria e pastër lushnjare. Ajo për cilën krenohemi e duhet krenohemi jo vetëm çdo janar, po çdo ditë. Ajo që i fali Shqipërisë shtetin modern përmes kongresit të saj, kongresit kombëtar të Lushnjës, kongresit të shtetformimit shqiptar. Dhe njësoj si në atë kongres historik, ashtu dhe në atë ngjarje të madhe të shpalljes pavarësisë në një tjetër qytet jo larg prej këtij, Vlorës Pavarësisë, familja dhe familjarët e Indrit Sefës kanë luajtur një rol kyç. Jo për veten e tyre, jo për emrin e tyre, jo për familjen e tyre, por për Lushnjën dhe për gjithë Shqipërinë. Ndaj, sot e kam për kënaqësi dhe privilegj të ndodhem mesin tuaj dhe t'ju them se ndonë se në shpesh kam qenë dhe kam dëgjuar avokatin e avokat Indrit Sefës, sekretarit ligjor dhe elektoral Partisë Demokratike deri dje dhe sot në detyr, drejt për s'drejti, apo e kam lexuar në faqet e shtypit, ku lufton të kundër padrejtësive, kundër shtypjes, kundër privimit nga drejta delirit themelore nga regjimi i banditeskë Edi Ramës të qytetarëve të Lushnjës dhe demokratëve anë mban Shqipërisë, kur ka marrë raportet e fitoreve të tij të suksesshme, që sigurisht nuk mbulonin faqet e para të gazetave dhe të shtypit shqiptar, po kishin të bënin me fatet e njerëzve të thjeshtë që përjetonin këtë padrejtësi, kur i kam dëgjuar nga goja e bashkëpunëtorëve të tij apo e sekretarit përgjithshëm, apo e demokratit të tjerë, rolin e ti, vendimtar, që bënte diferencën, midis padrejtësisë dhe drejtësisë, nuk kam patur asnjë hezitim, kur demokratët lushnjar një zëri e propozuan si kandidatin e Partisë Demokratike për bashkinë e Lushnjës dhe kryebashkiakun e arshëm të qytetit mrekullueshëm. Dhe jam këtu sot para jush me zemrën plot me krenari, që është Indrit Sefa, kandidati i Partisë Demokratike. Është njeriu që do të punoj për qytetin, për bashkinë dhe për gjithë lushnjarët. Që nga familjet e vjetra autoktone themeluese të qytetit, e deri tek fermerët në cepat më të larta të kësaj bashkie kaq të rëndësishme për Shqipërinë dhe ekonominë e saj. Në veçanti,
jam i bindur se zgjedhja e një njeriu jo vetëm me një fytyr njerëzore, por me një moral dhe me një bot kuptim të ri, është një avantaj i patejkalueshëm për Partinë Demokratike, për Demokratët e Lushnjës dhe pa diskutim një ofertë e pa mundshme nga askush tjetër për qytetarinë lushnjare, për fermerët e Lushnjës dhe mbi gjitha për të rejat dhe të rinjt lushnjarë që i shohë me shumit që te ka kambushu këtë shesh dhe i falenderoj për praninë e tyre, për besimin e tyre, për punën e tyre, krah për krah, Indrit Sefës dhe ekipit ti. Sepse vlezë dhe motra një nga arsyet kryesore pse kemi mbetu këtu, si që thanë edhe para forcit, është modeli i korrupsionit. Dhe korrupsioni buron nga një ftyrë çnjerëzore e politikës, e cila nuk ka asnjë lidhje me hallet e përditshme të njerëzve, nuk ka asnjë lidhje me shpresat e tyre, nuk ka asnjë lidhje me brengën e përditshme e të përnatshme të fermerëve lushnjar, apo të qytetarëve të këtij qyteti, që e shohin se bashk me shtëpitë dhe vatrat e tyre zbrazën dhe rrugët dhe sheshet nga ata që janë e duhet jenë shpresa këtij qyteti. Dhe në momente të tilla, edhe Zoti jo vetëm nuk na ka braktisur, as na ka harruar, por përkundrazi, edhe tani, siç e thot një nga surat e preferuara të mia të Kuranit, tek arsira shtrihet anë mban, prap Zoti yt nuk ka braktisur, e do jetë bujar me durimin tuaj, o lushnjar, me durimin e shqiptarëve, sa kohë që dhe ne ndjekim rrugën e Zotit, rrugën e të vërtetës, rrugën e drejtës, rrugën e vlerave dhe të virtyteve. Dhe kjo mund vi vetëm duke zgjedhur për fajsimin e duhur. Ne e dim fare mirë çfarë ka ndodhur në këtë dekade më shumë që lushnja ka rënë në kthethat e korrupsionit dhe të bandave që kanë diktuar nga mëngjesi deri në darkë, gjithçka kalonte përmes bashkisë. Bashki e kishte vetëm emrin. Ne e dim po kështu se Eriselda Sefa është esprovuar 15 vjet dhe nuk ka çfarë të ofrojë më përveç se vazhdimin e këtij modeli të korrupsionit. Ka qenë pjesë e atij modeli e nuk ka çfarë të jap më përveç se vazhdimin e modelit të korrupsionit, modelit Rama dhe të bandave, sepse në pozicione të ndryshme, në mundësi të ndryshme që janë dhënë, nuk ka ngritur një herë zërin. Nuk ka ngritur një herë zërin për qytetarët lushnjarë dhe nuk është ndarur një herë të nënshkruaj kundër interesit publik dhe për interesin e korrupsionit të Edi Ramës dhe të bandave të lushnjës. Ndaj, është e sprovuar, e njëri fare mirë, është e shkuara, letë mbetet e shkuara, ka vetëm një rrugë që vlerat me cilat lushnja krenohet, dhe që i rezatonte edhe ato ditë të Kongresit të shtetë formimit të jetë për para. Ka vetëm një rrugë që lushnja mos të ketë për sëri një kryebashkiak të korruptuar, apo të inkriminuar. Ka vetëm një rrugë që t'i shikoni fëmijët tuaj në sy, prindër lushnjar, gjyshe dhe gjyshër lushnjar. Që t'i shikoni të rinë në sy e t'i kërkoni të vazhdojnë të qëndrojnë këtu, dhe kjo është
vota për Indrit Sefën, vota për Partinë Demokratike të dielën e 6 marsit. Pak para se të vija, unë dala fare shkurt për një gotë ujë, si që thonë, dhe dy lushnjarë të ullur të këpopini një kafe, kërkuan, pasi u takuam, të bënim nga një foto, nga një selfie. U kthye me fytyrë nga dielli që po perëndonte, bëm nga një selfie dhe i thash, a jeni banor të Lushnjës? Po, e do votojmë për Indrit Sefën, do votojmë për Partinë Demokratike. Ishi në moshë të ndryshme. Kam 2 minuta kohë, thash, i kam 2 minuta kohë, 3 si kam, po 2 kam, nga një pytje të shkurtër. I thash më të moshuarit, pse do votosh për Indrit Sefën? Se është djali i ri, boll më me të vjetrën. Është djali i ri, ka ardhë koha të ecim për para. I kthehem, po ti, për të njëjtën arsye, mos u bë kopjaci, thash, thuaj mendimin tënd. Tha, mua më kanë ikur gjysma shokëve në emigracion. Të paktën kur shohim një të ri si Indrit Sefa në kryet bashkisë, e kam dhe unë një shpresë, nëse një nga ne mund na përfaqësoj dhe drejtoj bashkinë e Lushnjës, të mos largohen të tjerë dhe fillojnë na kthehen ata që na kanë ikur. Kjo është e vërteta e thënë me gjuhën e thjeshtë të dy bashkëqytetarëve tuaj që i takova vetëm 15 minuta para se të vija këtu. Por tani më lejonit ju them diçka tjetër. Ne, Partia Demokratike, do t'i ofrojmë Shqipërisë një model të ri për fajsimi. Një model të ri qeverisje. Dhe këto nuk janë fjalë. Këto janë vepra. Ky model i ri për fajsimi duhet filloj që nga ata që bëjnë pjesë në ekipin e qeverisjes tonë, vendore apo qendrore, të rinj apo të reja, që nuk e shohin partinë e tyre apo pushtetin si çifligun e tyre për ta shfrytzuar, por si një mundësi për të krijuar mundësi për bashkëmoshatarët e tyre, si mundësi për të shërbyer, për të shërbyer qytetarëve, duke filluar me brezin e tyre që po përjeton dramën e largimit, e duke vazhduar me prindrit tan e me të moshuarit. Nga e thëna në të bërësh në mes një detitor dhe ju e dini që kjo nuk është e lehtë, nuk është as pak e lehtë. Për kundrazi, si që shikoni ata që kanë 30 vjetë që e shohin politikën dhe pushtetin, si një mjetë përfitimi personal, si një pronë të tyre, e kanë të pa mundur të hapin rrugë, të rëshojnë kariket, të hapin rrugë rinis dhe të rinve. Ndaj, nuk është një betejë e lehtë. Është një betejë që kërkon një bashkim të gjithë forcave dhe mendjeve dhe zemrave që duan përparimin. E në veçanti të atyre që kanë qëndruar në ditë vështira, që u dhimbset Lushnja, që u dhimbset demokracia, për mendjen, për vojën, kurajën e cilve kemi nevojë më shumë së kur të ndërthurur me energjinë dhe vitalitetin e rinisë. Nuk është betejë e lehtë, por mbesoni, nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër për Lushnjën, nuk ka rrugë tjetër për Shqipërinë, përveç se një modeli të ri për fajsimi dhe një politike të re me fytyrë njerëzore. Le t'i japim këtë mundësi njerëzve, rreth parë të rejave dhe të rinjve, mundësinë për ta parë jetën e tyre, të sotme e tyre dhe të nesërme e tyre këtu, pranë familjeve të tyre, pranë prindërve të tyre, pranë shokëve të tyre, dhe jo ta kenë mendjen dhe sytë për te i detit. Le ta zhvillojmë këtë vend duke luftuar korrupsionin. Le ta bëjmë këtë duke i dhënë mundësin më të aftëve të shërbejnë qytetarve. Sepse që kjo të ndodhë na duhe njerëz të përgatitur dhe me guxim. I tillë është Indrit Sefa, i ri, i shkolluar, i papërlyer, familjar dhe familjar i ri. Prandaj vajzën e vogël 4-vjeçare nuk e kemi sot këtu që ta përshëndes apo ta prezantoj babain e vet. Por plot me dashuri dhe me dëmshuri për Lushnjën dhe për lushnjarët. Luftëtarit drejtës. Luftëtar kundër padrejtive, kundër korrupsionit. Ky është modeli. Këtë po i tregojmë sonte nga ky shesh shqiptarëve nga Lushnja e shtetë formimit. Një shtetë formim të ri me një model të ri. Një model
larg Baltës, por bazuar në fakte dhe në të vërteta. Shikoni se çfarë ndodhi me inceneratorët. Lushja e mban mend se u mbyt nga tymi këtë verë, njësoj si Fieri, Shijaku, Kavaja, Dursi. 6 vjet denoncime, përballje, dhe tani shikoni si u faktua vjedhja e shekullit 430 milion euro. Para të shqiptarve, para të lushnjarve. Tani është në dorën e Spakut të justifikoj besimin e shqiptarve duke çuar paradrejtësis nga i pari tek i fundit, nga bishti tek koka, të gjithë ata që kanë abuzuar me paratë e shqiptarve. Ndërsa ndorën tuaj, dashur lushnjar, është që me 6 mars të jepni fund modelit, ramat korrupsionit, qytetin tuaj, bashkin tuaj. Dhe t'i japim lushnjës një model të antikorrupsionit. E vërtet, e tha Fationi apo një nga parafolqit, nuk bën dot mrekulli në një vit. Po është dhe do t'jetë viti instalimit të modelit antikorrupsionit përmes një avokati të sprovuar të antikorrupsionit, një luftëtari kundër padrejtësive si Indrit Sefa, me sprovat që ka kaluar në sallët e gjykatave, duke mbrojtur të drejtën, duke luftuar padrejtësin, po investoni në një luftëtar pa epur për dignitetin e çdo lushnjari. Kundër korrupsionit, në krah të njerëzve dhe për njerëzit, sepse gjëja e parë që i duhet lushnjës pas kaq viteve sundim, është dëmshuria e qytetarit parë për fermerët e lushnjës. Ti kam takuar kaq shpesh, e u gëzova të takoj disa prej tyre edhe sot këtu në të takim. Dhe i kam parë se si janë zbehur, e mpakur, e lodhur në 8 vite vuajtje, në zonën më të bekuar nga Zoti, nga pikpamja e tokës bujësore, por të mallkuar nga keqëqeverisja që u ka hipur mbi shpinë. 430 milion euro për inceneratorët janë baras me 4 vite subvencione që i jep Kosova për fermerët. Punojnë dhe ata, lodhen dhe ata vlezrit tanë, motrat tona në Kosovë, për ja shohin hajrin punës dhe shkojnë në shtëpi me ballin lartë para fëmijëve tyre. Kështu duhet ndodhë dhe me lushnjën. Kështu duhet ndodhë dhe me Shqipërinë. Dhe kështu do të ndodhë kur 430 milion euro nuk do të shkojnë në xhepat e 3 apo 4 oligarkëve dhe kriminalëve dhe politikanëve të lidhur me ta, të cilët e kanë vendim në burg, por do të shkojnë si subvencione për fermerët shqiptarë, për fermerët e lushnjës, për prodhimet e tyre të mrekullueshme, me cilat do të arrijmë sigurinë ushqimore dhe standardin e ushqimit të qytetit lushnjës, të qytetarëve anëmban Shqipërisë, dhe pse jo eksportin e produkteve të mrekullueshme që rrit kjo tokë me djesën e ballit fermerëve lushnjarë. Çfarë mund bëjë një kryebashkiak për këtë, do thoni ju. Cinikët në Tiranë do thonë, e çfarë na tha Basha se subvencionet prapë se prapë i ka në dorë kryeministri. Mund bëjë shumë, mund t'i japi zë, mund t'jetë në ballë protestave të fermerëve të lushnjës dhe jo të fshihet zyrave të kapura nga bandat dhe korrupsioni. Dhe ashtu si që ka qenë në balë, në luftën kundër çdo padrejtësie, brenda dhe jashtë, sallave të gjykatave, ashtu, kryebashkiaku i jashtëm Indrit Sefa do t'jetë në balë të fermerëve të lushnjës për të kërkuar dhe të marë drejtët e tyre, për kërkuar dhe të marë të drejtët e tyre të patjetërsueshme nga qeveria, nga kjo e sotmja, që nuk e meriton të qëndrojmë asnjë ditë, dhe nga e nesërmja, ku jam i bindur se Indrit Sefa nuk do të shohë më ngjyrat partiake, as miqësitë e reja apo të vjetra, por vetëm interesat e lushnjarëve, interesat e qytetit, interesat e fermerëve, sepse i tillë është gatuar, nga i tilli gen vjen. Ndaj, ky është Indrit Sefa, kandidat, ndër kandidatët që njohë më mirë, ndër bashkëpunëtorët që kanë pasur fatin ta kemë në krah, në betejë jo të lehta, ligjore dhe jo vetëm politike. Ftesa ime është ta nisim nga qytet këtë model të ri, të një bashkie që i takon qytetarëve. Ta nisim rrugtimin ton për këtë model të ri nga qyteti i Kongresit të Lushnjës dhe Shtetë Formimit Shqiptar, modeli të ri, kulturës së re politike, një partie demokratike të rinis, një pushteti për të rinjt dhe me të rinjt. Votoni Partinë Demokratike, votoni kandidatin
e Partisë Demokratike i ndrit sefën dhe së bashku le t'i japim rrugën e shpresës, Lushnjës dhe mbash Shqipërinë. Zonja dhe zotri, kam nderin dhe privilegjin të ftoj kandidatin e Partisë Demokratike dhe kryebashkiakun e arshëm Lushnjës, avokat i ndrit sefën. Faleminderit kryetar, të dashur demokrat, të dashur bashkëqytetarët e mi. Është një privilegj i jashtëzakonshëm, një nder dhe një përgjegjësi e madhe të përfaqësoj sot Partinë Demokratike në zgjedhjet e pjesëshme vendore për bashkinë Lushnjë. Më duhet ju them që në fillim se do të bëj gjithçka që mundem për të nderuar emrin e mirë të familjes time, për të nderuar emrin e mirë të lushnjarëve. Ju keni vendosur besimin dhe shpresën e fitoren tek unë. Prandaj, unë nuk do të ndal asgjë dhe askush që në datën 6 mars të sjellim ndryshimin Lushnjës. Mbështetja që më jepni tani dhe çdo ditë në qindra takime që kam me bashkëqytetarët do të thotë për mua një hap pranë fitores në 6 mars. Lushnja është qyteti më i dashur për mua dhe në këtë garë jo normale kam vënë zemrën për t'i dhënë qytetit tim ndryshimin që meriton. Lushnja këto 15 vite është e keq trajtuar nga krimi, e keq trajtuar nga korrupsioni, e keq trajtuar nga arroganca e pushtetit, e keq trajtuar nga padrejtësia. Por siç thot populli, jo çdo e keqe vjen për keq. Këto javë mes njerëzve të vërtet, mes njerëzve pa pushtet, kam kuptuar se asgjë dhe askush nuk mund të nështrojë lushnjarët e mi. Qindra, mira bashkëqytetari kam gjetur të vendosur se në kështu nuk shtyhet më. Se koha dhe mundësia për të ndryshuar është tani. Lushnja ka të pamundur të bashkëtoj akoma me pavësinë, arrogancën dhe korrupsionin. Ky qytet, që për vitit 2007 drejtohet nga Partia Socialiste, është koha t'i themi mjaft më. Kjo makineri e vjetëruar ka prodhuar për lushnjarët vetëm fjalë, premtime, mashtrime, varfëri dhe emigrim. Në 2007, në 2011, në 2015, në 2019, sa herë që ka patur zgjedhje për bashkinë, kanë thënë shumë fjalë, por nuk është bërë punë. Në 15 vjet, Lushnja nuk duhet të ishte sot një nga qendrat më të zhvilluara urbane të vendit. Zemra ekonomike bujqësore të vendit është një ndër zonat më të prapambetura. Pas 15 vitesh në pushtet të Partisë Socialiste, nuk ka as rrugë në qytet, jo në fshatra, ku jetohet si në mesjet, për sa i takon infrastrukturës. Pas ndarjes territoriale të vitit 2015, gjendja u rëndua edhe më shumë në zonat e fshatit. U premtua se pushteti lokal do ishte më afër njerëzve, por ka ndodhur e kundërta. Gati gjysma e qytetarëve të bashkisë së Lushnjës që jetojnë në fshat nuk mund të kenë kontakte drejt për drejt me të zgjedhurin e tyre, kryetarin e bashkisë. Pagesa e taksave dhe tarifave lokale nuk u kthye kurrë në shërbime për ta. Mungesa e investimeve dhe premtimet e pambajtura, arroganca dhe mungesa ofrimit të shërbimeve, korrupsioni dhe abuzimi me pushtetin e dhënë nga qytetarët, është bilanci i vetëm i drejtimit të punëve të bashkisë nga Partia Socialiste. Për 15 vite, shumë punë duhet ishin bërë, por fatkesisht janë vite të humbura, që kanë sjellë kosto dhe pasojë të dëmshme për Lushnjën. Pas 6 marsit, nuk do të ketë asnjë shans që Lushnja të trajtohet si bashki e dorës së dytë, pa investime domethënse, me korrupsion të përhapur në çdo nivel, pa shërbime cilësore për qytetarët e saj. Çfarë do të bëjmë? Ju kërkoj ndjesë dhe për emocionet. Çfarë do të bëjmë ne që ta ndryshojmë dhe si do ta sjellim ndryshimin?
për të gjitha këto kërkova në nisjet e fushatës një debat publik me kandidatët për kryetar bashkie. Të dy heshtën, me mentalitetin e vjetër dhe përbuzës se lushnjarët i kanë në xhep. Nuk është dhe nuk do të jetë kështu, nëse nuk japim llogari për parazgjedhjet tanë. Nëse nuk japim llogari për parazgjedhjet tanë, nuk do të kemi një kryetar bashkie për njerëzit, por një kryetar bashkie për vete, për partinë, për pushtetin. Me pak fjalë, do të kemi një tjetër kandidat për në burg. Jam i bindur se në 6 mars, bashkëqytetarët e mi do të tregojnë kandidatëve që refuzojnë debatin se janë e kanë plotësisht gabim. Lushnjarët janë të mençur. Ata do të votojnë ndryshimin për punën, për zhvillimin e Lushnjës. Nuk kam ndërmend se në një vit do të bëjmë mrekulli. Nuk premtoj se do ta bëj për një vit. Por në një vit mund të bëj shumë gjëra të vlefshme për njerëzit, duke shurbyer atyre pa dallime politike. Plani im i emergjencës ka disa pika kyçe. Në një vit do të vendos bashkinë në punë. Nga një vend që shpërdoren taksat e lushnjarëve, do të kthehet në një bashki që do të shërbejë atyre. Bashkia e Lushnjës nuk do të jetë më kurrë vegël në duart e krimit. Bashkinë do ta çlirojmë nga krimi dhe nga korrupsioni. Infrastruktura në rrugët e qytetit dhe në shkolla është prioriteti kyç. Mbështetja për fermerët dhe për infrastrukturën e punës së tyre është ndër më të rëndësishmet. Hapja e rrugëve që të çojnë në parcela, mirëmbajtja e kanaleve kulluse dhe vadice është prioriteti prioriteteve. Bujësia është zemra ekonomike e Lushnjës. Prandaj edhe investimet do të jenë të mëdha. Do të jem zëri i fermerëve krah tyre për çdo shqetësim. Mbështetja e të rinjve për punësim për bën pikë kryesore të planit tim të emergjencës. Të rinj duhet të kthehen në Lushnjë, të punojnë në Lushnjë, të kontribuojnë për Lushnjën. Çdo burim njerëzor dhe financiar së bashkisë Lushnjë do të vendoset në shërbim të qytetarëve. Ne do të qeverisim së bashku për të përmirësuar sa më shpejt jetën në Lushnjë. Bashkia do të jetë aleati juaj më i madh. Inspektorët e bashkisë nuk do të mbysin lushnjarët me gjoba as në fshat dhe as në qytet. Do të zgjedhim njerëzit më të mirë për të punuar për Lushnjën. Unë do jem kryetari bashkisë të gjithëve, pa dallime politike. Unë nuk i përkas kategorisë që beson tek pushteti absolut i njëshit. Unë besoj se për të çuar përpara bashkinë e Lushnjë, për ta bërë jetën më të mirë për qytetin ton, ne kemi secili përgjegjësitë tona. Si prindër, si familje, si biznese. Që të gjithë kemi një rol për të luajtur në mënyrë që vlerat tona më të mira t'i vendosim në shërbim të qytetit ton. Ndryshimin nuk e sjell dot një njeri i vetëm. Ndryshimin ne do ta sjellim dhe do ta realizojmë së bashku. Kjo është një sfidë ku unë dua të kem në krah çdo lushnjar, pavarësisht bindjeve, pasioneve apo qefmedjeve politike. Për këdo që na sheh nga ekrani i televizorit apo nga celulari i tij kam një mesazh. Nëse doni një politikë pozitive, nëse doni një bashki që punon për ju, bashkohuni me mua, bashkohuni me Partinë Demokratike, dilni masivisht në votimin e 6 marsit dhe votoni numrin 2. Këto nuk janë zgjedhje për partitë. Këto janë zgjedhje për ju, për fëmijët tuaj. Një i ri, një ekip i ri në drejtimin e punëve të Lushnjës që ju ofron dëshmërinë, punën dhe vizionin, do të thotë një shans më shumë për rinin, një mundësi e re për Lushnjën. Të dashur qytetarët e Lushnjës, në 6 mars ju do të jeni përballë dy alternativave. Njëra është alternativa e korrupsionit, e dështimit 15 vjeçar duke mos investuar për zhvillimin e Lushnjës, alternativa e varfërisë dhe emigrimit. Alternativa tjetër na përket ne të rinjve të pakorruptuar, që kemi dëshirën dhe vullnetin për të shërbyer njerëzve me ndeshmëri dhe me përkushtim. Sa më shumë njerëz takoj, aq më shumë bindem
se në 6 mars, bashkë qytetarët e mi do të zgjedhin ndryshimin. Bashkë doja dalim të sjellim ndryshimin. Lushnja meriton më të mirën. Më mirë është vota për Partinë Demokratike, është vota për ndryshimin, është vota për numrin 2, fitore, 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 fitore. Babo, votoni babo, votoni babo!